Guarda di Financa përfundoi misionin e monitorimit nga ajri të sipërfaqeve të kultivuara me kanabis në Shqipëri. Ministri i Brendshëm Tauland Balla gjatë një ceremonie të zhvilluar në Rinas për përcjelljen e anëtarëve të këtij misioni, tha se kanë qenë 185 orë fluturime dhe 63 misione fluturimi, të cilët kanë dhënë rezultate në bashkëpunim me forcat shqiptare policore. Siamo qui a Rinas oggi Jemi në rinas me rasin e dërgimi tuaj në përfundim të fushatës së monitorimit nga ajeri 2023, e cila numëroj 185 orë fluturim, 63 emision fluturimi nga verju në jug dhe rezultate të panumër të arritura në bashfunim e forca tona të policis. Duke folur e të operacioneve të fundit të policis, kundër shqitjes dhe shpërndarës së substancave narkotike, bala përmëndjatë më të fundit të koduar me emrin tempulli, Con la mega operazione di polizia Me me kooperacionin policori njësur në agimin e datës 14 shtator dhe endë në vazhdim në të gjithë vendin, i quajtur tempulli kemi dashur të shprejmë qartë dhe pas një hezitim vullnetin e vendosur të sheveris në luftën kunder trafiku të lëndve narkotike të drogës për të luftuar atë shtëpi më shtëpi në gjithë lagje, në gjithë fshat, larga po afer, pa lëndë zonat të lira. Pjesë e ceremonisë ishte dhe ambasadori italisë në Tiran, Fabrizio Bucci, zili shpreu vlerësimet e ti për punën gjash editore të Ministrit Balla dhe rezultatet e arritura nga policia shqiptare. Ju falendroj për këtë fillim mandat i cili po dëshmon të jetë veçanërisht efikaz dhe po shikojmë rezultate të cilat janë të dukshme për të gjithë dhe që falë angazhimit tuaj po i çon përpara me shumë sukses. Mesazhi që duam të japim sot është që lufta e ja përbashkët kundër kriminalitetit dhe trafikimit të narkotikëve vazhdon deri në fitoren përfundimtare. Oficerët e Guarda di Financa mbyllën misionin e monitorimit me helikopter të teritorit për vitin 2023.